Të mbetet problem në zonën e Iballës, në Puk, ku ka rrezik për ata që qarkullojnë me makina. Rrugët që lidhin fshatrat me qendrat e njësisë administrative vijojnë të mbeten të bllokuara. Në qafën e Sharrit, rrahësia e borës arriti deri në 1 metër. Është gazetari Armir Mehaj që do të na njohë me situatën atje. Armir, përshëndetje. E situar dhe ju situata nga kushtet atmosferike vijon të mbetet problematike, kryesisht në zonën e Iballës, në territorin e bashkisë Fushardhit, ku ende në këtë territor ndonë se është bërë i mundur hapja e segmentit rrugor nga Fushardhi në drejtim të qendrës e njësisë administrative, vazhdon të ketë probleme sërish me izolimin e 10 fshatrave të zonës njësisë administrative të Iballës, por edhe të zonës administrative të Fierzës. Aktualisht që po flasim donë se rruga është e hapur, ka probleme si pasoj e prezencës së akullit, ndërsa kërkohet mjaft kujdes kryesisht nga ata të cilët vendosin që të udhtojnë drejt zonës së thellë. Në të gjithë territorin e njësisë administrative të Iballës, aktualisht funksionon vetëm shkolla e qendrës së Iballës, ndërsa shkollat e fshatrave të tjera janë ende jashtë funksionit. Tu pranë kam edhe kreun e njësisë administrative të Iballës, Zotin Akil Smajli, i cili do të na njohë diçka më tepër rreth vështirësive me të cilat përballen banorët këtu. Akil, atëherë, si paraqitet situata deri në këto momente, dhe ka përmirësime nga ajo çfarë është raportuar deri dy ditë më parë? Është problematike në zonat e thella të Iballës. Rruga e hapur është vetëm rruga e Iballës, taksi rrugor Fusharrës e Iballës. Të bllokuara janë fshatrat Berish, Mërtur, Kokdod, Bugjon, Aprik të Gurit dhe Granisht. Përqisi në simur nuk zhvillohet në këto fshatra për arsye të bllokimit të rrugëve. Energjia elektrike është ndërprerë në disa fshatra të njësisë administrative prej ditës së shtunë dhe akoma nuk është rikthyer në një pjesë më të madhe të fshatrave. Rruga Iballës pra qëtë problematika është e kalusme vetëm me zëngjirë, është bërë mundur hapja e kësaj rrugë ditën e djeshme, në të ishtë njëmar gjatë gjithë orëve të natës për të bërë mundur hapja në kësaj rrugës. Faleminderit. Pagashtu më nisit, kjo është situata ndërkohë që vazhdon të mbetet një situatë. Po, Armir, në fakt do doja të të pyesja, incidente a ka patur, sepse janë rekomandimet dhe këshillat se si të kalohet në këtë rrugë, po duke patur parasysh rreshtjet intensive që kanë qënë, tani prezenca e akullit, janë shënuar incidente? Të them të vërtetën, incidente sporadike, por nga jo çfarë kam parur gjatë rrugës për të arritur deri këtu në qafën e Sharrit, ende pa zbritur në Iballë, ndoshta edhe 2-3 kilometër duhet për të zbritur në fshat, është një rrugë sfiduese në fakt që kërkon mjaft kujdes, pasi të pjesat dhe rruga ku gjerpëron pra ky segment rrugor është mjaft i vështirë për shkak të prezencës së akullit dhe kjo rrezikshmëri shtohet akoma edhe më nëse gjatë rrugës të qillon që të shkëmbehesh me automjete të tjera, çfarë rreziku është mjaft evident për shkak se automjeti shpesh del jashtë kontrollit për shkak të prezencës së madhe të akullit, por edhe mungesës së kripës për gjatë gjithë këtij segmenti rrugor. Faleminderit Armir për informacionet. Faleminderit juve. Pas protestës së blegtorëve në jug, blegtorët e zonave në Fier protestuan për problemet që shoqërojnë këtë sektor. Ata ngritën shqetësimin që fabrikat në vend kanë ulur çmimin e qumshtit nga 160 në 120 lekë, duket që ka prekur financat e blegtorëve, duke detyruar disa prej tyre të mbyllin bizneset.